Sinqerohem për dashamirësinë që të kam dhënë, se ta kam dhënë pa asnjë lloj qëllimi. S'i kam thënë askujt në shtëpi, asnjë çuni në shtëpi s'i kam thënë hajde më puth te faqja. Mu, po. Po pra, askujt s'i kam thënë, vetëm ty. Po normal, po edhe jam për por ti, se... Je idiot fare. Jo, sepse me ty kam mendu që nuk ma merr për keq. Mu, normal, që me mu, se me këta, ça bën ti me këta? Një sekundë, po të flas, ti si po të flas tani, po të flas si të jemi jashtë. Po më dhoni po të foli si jam mrena, si jam jashtë. Jo, jo, s'të fare, po të flas si të jemi jashtë. S'jemi këtu fare, s'jemi as para kamerave, pa mikrofon, pa gjë, po dush edhe heq fare. Unë, kur të kam thënë ty të puth te faqja, ose kur të kam përqafuar, ose ndonjë gjë kështu, me Aldon që e kam shok, pra kam pas mik në këtë shtëpi, e kam menduar unë shok, nuk i kam thënë ndonjëherë puth te faqja. Po të s'guxoj me thonë ti këtyre. Pse? S'kam qejf. O ti idiot. O ti. Mos aty ta kam thënë, hajde puth te faqja. Normal. Po, pa asnjë lloj qëllimi dashakeqës. S'ki qëllim aty, qëllim me të puth. Sepse nuk kam pas asnjëherë asnjë lloj mënyre me të pa ndryshe. Asnjëherë. Po ty të pëlqen vetja. Qysh ndryshëm që kjo jam, normal që s'është me pa ndryshe. Po pra me të pa me ne. Me një... Çik më shumë. Shenë pak. Pak. Unë e di që diçka unë të të linë, për mena po. Po është vërtet. Shumë e vërtet. Nuk kam ditur si ta them. Mos ma thoj. Të rri larg budallasë, na kapin video të thonë, edhe tak dal atje pastaj. Kaq mjafton mua, unë një lëvizje bëj edhe tak. Dal atje. Unë jam të të folë për zemër, nuk jam jo, jo, edhe unë për zemër.